Në dalin e parë pas rikonfirmimit në detyrë, kreu i gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja thotë se është provë tingut në drejtësi. Tashmë gjykata kushtetuese ka vetëm 3 anëtarë, por për zotin Dedja, ky është një funksionim i pjesëshëm, ndërsa nuk shen ndonjë zgjidhje tjetër derisa Këshilli i Emërimeve në Drejtësi të nisë funksionimin. Tashmë pritet që të fillojë funksionimi i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, i cili të përzgjedh kandidaturat dhe të paraqes organeve të emërtesës për emërtimin e tyre. Por siç e dini, që një pjesë e këtyre anëtarëve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi janë akoma në proces vettingu. Po nuk mendoj se ka zgjidhje tjetër më të shpejtë, pasi këto janë parashikime ligjore. Megjithse pranon se situata aktuale pengon në dhënien e drejtësisë, kreu i gjykatës kushtetuese thotë se reforma është domosdoshme dhe largimi nga sistemi të korruptuarve nuk është çështje numrash. Kjo reformë është domosdoshme për Shqipërinë me ato principe parime që janë kontrolluar dhe nga institucionet ndërkombëtare siç është Komisioni i Venecës, po e certifikuar dhe nga gjykata kushtetuese vendimtarën e saj. Pra, qëndrimi tim e kanë shprehur jo vetëm gojërisht, por edhe ligjërisht me votë. I pyetur në lidhje me marrëveshjen e detit, ai shumë të komentuar dhe si do të veprojë gjykata kushtetuese nëse palë do ta godasin këtë marrëveshje. Dedja pati këtë përgjigje. Gjykata nuk refuzon, nuk mund të refuzojë. Gjykata e pranon për shqyrtim, po nëse është ngjyrë ta shqyrtoj apo jo, pastaj është varet nga momenti i trupës, nëse është apo jo plot trupa për ta shqyrtuar. Për zotin Dedja, ligji i vettingut është mjaft i ashpër dhe të kalojë atë është të kalojë varrin për së gjati. Ky ligj që është bërë, pra, duke përfshirë kushtetutën dhe ligjin për vettingun, është një nga ligjet e thashme pak më parë më të ashpra të Evropës, ndoshta edhe më gjerë, për sa i përket kësaj fushë. Dhe fitra që është vendosur, procedura që ndiqet, është jashtëzakonisht e vështirë për ta kaluar, dhe unë do të përdor një shprehje që të kalosh vettingun në Shqipëri me këto element që janë parashikuar në ligj, është një lloj sigurt të kapërcesh varrin për zgjatje, thon shqiptarët. Thotë se seancën e KPK-s kur u diskutua çështja e tij e ka ndjekur në banesë bashkë me familjen, ndërsa nuk e ka menduar për asnjë çast dorëheqjen. Jo, se ka menduar asherë, sepse do ta kisha bërë. Aktualisht në gjykatën kushtetuese janë në pritje për të shqyrtuar në seancë plenare 20 çështje, mes tyre dhe ankimimi që shoqata e pronarëve ka bërë mbi VKM-n, që përcakton kategorinë e pronës që kompensohet.